Në prag të fillimit të vitit trimësimor, në shkollën e mesme sportive Bernardina Qeragjia, janë duke u zhvilluar konkurset e përzgjedhjes elementeve të talentuar. Ditën e mërkurë është zhvilluar konkursi për rreth 95 të rinj, prej të cilëve do të përzgjidhen 60 nxënës që do të mbushin bankat e klasave të para sportive për futboll. Drejtori i kësaj shkolle Artur Velej thotë se konkurrimet do të vazhdojnë edhe në ditët në vazhdim për disiplinat e tjera sportive si ato të lojrave me dorë e tjera. Këto konkurime fillojnë me specialitetin e futbolit, që janë dy ditët e para, data 1 dhe 2. Pastaj me datë 3 kemi konkurimet për specialitetin e atletikës, me datë 4 kemi për lojrat, volejboll dhe basketboll. Sot jemi në fushën e futbolit, ku konkurojnë rreth 95 konkurent për të hyrë në shkollën tonë. Nga këto ne mund të marim, do të formojmë dy klasa futbolli që janë afërsisht 60 student. Pjesëmarrja është shumë e lartë, duket që ka edhe sportista cilësor që premtojnë që të kenë një të ardhmë në futbollin tonë. Nga kjo shkollë kanë dalë nërvite sportistë talentuar që kanë bërë emër duke ngritur lart dhe vlera tona kombëtare.